Pas fëmijëve deri në moshën 18 vjeç, fishat e diabetit do të jenë falas edhe për studentët. Ky është premtimi i Ministrisë së Shëndetësisë në ditën botërore të kësaj sëmundjeje, përmes një fondi të posaçëm në buxhetin e vitit 2019. Sipas Manastir Liut, në muajin në vijim do të lehtësohen edhe procedurat për persona diabetik në rrethe. Ne jemi në fazën e miratimit të buxhetit të vitit 2019, ne do të rrisim fashën e mbulimit me fisha falas deri në moshën 23 vjeç. Sot, ata qytetarë që ishin detyruar deri dje të kryenin konsultat në QSUT, i kryejnë tashmë nëpërmjet sistemit të telemjekësisë, pa u dashur të bëjnë kilometra rrugë, por direkt nga spitalet rajonale dhe mjeku i spitalit universitar nëpërmjet këtij sistemi është pranë tyre dhe kjo është një arritje për atë që ne duam të sigurojmë, shërbim shëndetësor afër vend banimit. Përmes rimbursimit të 36 barnave do të lehtësohet edhe barra ekonomike e familjeve të prekura nga diabeti, një sëmundje nga e cila vuajnë 75.000 shqiptarë. Sipas specialistëve, çdo vit në vendin tonë zbulohen 4.000 raste të reja për arsye të ndërgjegjësimit në matin e glicemisë, por edhe faktorëve të jashtëm ku përfshihet stili i jetesës.